Ky është gjimnazi Harifuc, të cilin kandidati Këlliçi thot se ka përfunduar. Mediat kanë nxjerrë një seri dokumentesh ku tregojnë se kandidati Këlliçi nuk ka një diplomë të kësaj shkolle. Këlliçi ka folur për këtë çështje, por asnjëherë nuk ka adresuar thelbin e saj. Mediat nuk kanë ngritur pikpyetje në rast se Këlliçi ka qenë nxënës i mirë apo i dobët. As nuk kanë ngritur shqetësimin në rast se është pranuar në universitet për aftësi akademike apo aftësi tenisi. Pyetja që ne i drejtojmë është fare thjeshtë. A ka zoti Këlliçi një diplomë të shkollës mesme nga Harifuc për djemt dhe vajzat e Tiranës për të vazhduar arsimin e lartë? Si kriter, minimumi duhet diploma shkollës mesme. Pse nuk vlen e njëta gjë edhe për një kandidat për kryetar bashkie? Qytetarët e Tiranës duan dhe kanë të drejtë ta dinë. A ka zoti Këlliçi një diplomë gjimnazi apo jo?